erdhëm në blogun e fundit të programit më të mirë në botë. Ky është Albini i popullit në radin Pop. Mbyllë shpejt e shpejt. Natë mirë. Faleminderit që ndoqët ti ikim gjithë në shtëpi. Pra na vdiqja siguria me ato. Erdhëm shpejt. Po dembeler që jeni ju por. Hajde, plasë lajmin e parë. Nisim pjesën e fundit një moment se serioze, do rrisim pjesën e fundit me një gest heroik. Një gest trimërie në Slovaki. Ndodhi një grabitje në një pikë karburanti dhe gjatë grabitjes një grua 34 vjeçare ka shpëtuar të gjithë duke performuar seks oral. Çfarë thua? Si shpëtoi një seks oral? Lajme kotë çfarë? Gruaja performon seks oral te një grabitës i armatosur që po mbante peng këtë stacionin e benzinës dhe mbajti aty derisa erdhi policia dhe arrestoi. Këtë që kishte u fut 24 vjeçarin pistolet. Duhet lart gjithë, do të vras gjithë, Vati zonja. Gjithë. Po me delikates, mori situatën në kontroll dhe jo vetëm. Jo, po shumë mirë, po ku ta mam ishte ky? Po pra, adresën të lutem, ka mundësi ta ju aja ofer. Ne s'u interesova. Ja po ofer. Një dhe lajmë tani, tjetër lajmë asjel në vënd. Ministria Inovacionit dhe Energjisë ka bërë gati një draft me ca ndryshime ligjore dhe ndërto është dhe rritja e pragut të TVSH-s për blerjet online. Prapo. Me karta. Si? Si prapo. Paguajmë shumë. Po jo ma rritja pragu të burë, pagurin 22 euro, mund të bëhet 30 për shumë. Po asu lot, letëzoj. Blerjet online, po ja ma kërkohet rritja e kufirit të lejuar prej 22 euro, që është sot. Êshtë 22, mund të apin 30. E, që nga këputur. Ka që një 100 euro, këta që gjatë me rritin, qike që gjatë me në bëndertë, a shikot. Po ma ki ka gjetë një parfum Belinda, që pën 30 euro, nuk do të paguj të vëshë, po luku, kërkohet të minister. Kursen, kursen. Basë orës 22, me kokainë dhe me barë. Me një lumpë. Tërë dhe barë. Fest me kokainë dhe kanabis, për te orës 22, policia arreston 5 persona. Ku ishin këta në qavëndi? Në Tiranë, në restoran peshku. Po manë që una po digjo, po sa erë ju kam thënë, po ju nuk vini mëndë, mos përzjeni peshkun me kokainë se do bëjë reakcion në buri dhe unë. Me djathin e jo, qarë, nga tronë. E mira është mos e përzjeni me barë, blek, se kokaina i ngre, barë i ullë, pra pesu. Ti qa mua beti që po bëjmë. Po ku të pesë, po në ju pasaj, pse nuk delë quqin nga zyra, ku të të lëmë ta? Po të shkel me quqin nga zyra. Në një video dhe një. Lëmë një të një tjetër parashiku studius. Qa studimi ka bërë? Reduktimi i popullsis botërore, që bëhet nga gjitha. Me para një në qëpse keni bënre, dikur, shqitarë, prekni në kështu edhe pini shtatë zanë me ato vajzat. Qarë, hamësori pas ka qenë adiri më pek. Sa të cekte dhe këpuste dhe këpuste të femërme, vdesin për para se të lindin, sepse gjithë këto produkte të quajtë rakshut, të cila po bëjnë qështë e mundur me fjalë për reduktimin e popullsisë botërore e kemi gjitha ndëri. Në ushqim. Në ushqim. Po, nga qjellë, nga gjitha. Nga qjellë. Në ushqime nga qjellë, që anë ndima. Duhet i besojmë kësaj teorie? Jo. Absolutisht po. Po, e studiuar bilë. Vazhdo ndërko kalvari i shqiptarve që duan të largohen nga vëndi. Djema edhe në kohë pandemie dhe mbyllje kufish. Është historia një vajze nga Burreli që është këthyrë për herë të tret nga policia në Rinas pas i provoj të shkonte në Angli. Në bëbës, a shumë i pas nga vajtë rruga. Tre herë. Shkreta, jam e lodur nga puna në fasoneri, do ikin Angli si u shua për herë të tret ëndra e vajzes që u zbulua në Rinas. Fasoneri, po prit osa të fitoj bashkë atë. Ka pikën e tret bashkë. Ka turi, duan t'ikin sa të rinë të burë. Tani, herën e pare provoj si turiste, shqiptare, letra shqiptare e këthyë. Herën e dytë e provoj me dokumenta italiane të falsifikuara e këthyë. Herën e tretë, herën e fundit e provoj me dokumenta angleze të falsifikuara e arrestuan. Arrestuan kësa e, për me italianet e se... Nuk e di, po këtë pyet e kishte edhe ambasada britanike, dhe në një reagim që pati në Facebook. Po pse nuk testoj me atë, me stilin asaj në Slovenia, bu. Mund kalon dhe me atë. Qa lidhe ka. Nese, që reagimi kishte këto? Po, si po se të nëzjerë këtë fare ka lija. Po, e pyetën pse nuk u arrestua me letra italiane, po arrestua tani me letra angleze. Edhe reagoj, ash për duhet, thëmë. Po mbretresha vetë? Ja, mbretresha jo, nuk reagoj, sepse ishte zërë me organizimin e një ceremonie mërtore në Angli. Po, ishte i... Sir Thomas Moore, një 100 vjeçar. 100 vjeç më plak. 100 vjeç, ja. Kapiteni Thomas Moore, që mblodhi qindra milion, që mblodhi miliona për shërbime shëndetësor kombëtar britanik, vdes në moshën 100 vjeçare, nga Covid-19. Si e bërin 100 të plota, ki brava. Dhe kjo, mbretresha po merej me 100 vjeçarin, po organizon të servirin mortore, dhe ishte shumë lënduar se ishte rritur vetë që fmi. Që kura ishte fmi. Po mi afton dhe paga dhe në kromo, shok. Ja kishe zgjatur jetë. Në fund e bëllim e një lajmë të mirë.
Hamburger, filmi Hive, prodhimi i Kosovës, ka fituar festivalin Sundance Film Festival. Jo, shumë, bravo, bravo. Shumë e rëndësishëm. Ky gjallë i mirë vërtet. Filmi kosovar për gruan e Krushës merr 3.12 në Sundance Film Festival. Regjizorja Faria Oti shëmbull për ne. Nuk është stadiumi i Lojrave me dorë, mos u ngatroni me atë. Ka fituar regjizorja më mirë, aktorët më mirë, çmimi publikut dhe gjithë festivalin. Filmi mirë po. Super, bravo. Po. I lum. Lajm shumë i mirë. Dhe filmi çaj për çfarë bënde fjalë? Historia e Farias për Faria Otit, ka humbur burrin në luftën e Kosovës, është histori e vërtet dhe fillon një biznes bujqësor në një zonë patriarkale që nuk është. Ne e kuptuam, ne rëndësi ka që një shqiptar ka fituar diçka në jashtë shtetit. Po, se kur fitojnë një gjë janë shqiptar, se bëjnë gjëra të mira, ndërsa kur bëjnë një cilësi liga kosovare, këta nuk janë shqiptar. Njëjta gjë është edhe. Ama ai tash është burri, shqiptari më gjithë. Po, po, mirë. Mbyllim këtu dhe episodin e 16 të programit Më të mirë në botë. Do të jemi sërish të njëjtën tjetër në orën 21:00. Në Vision Plus në episodin e 17, imagjino që matematike. Ikëm natën e mirë. Ikëm rrath pika, të morë fryma.